Raporti Progresit nuk paraqet për mbushjen e kritereve për liberalizim të vizave, por një pasqyrim se çka po ndodh në Kosovë. Tha shefja e zyrës së Bashkimit Evropian në Kosovë Natalia Apostolova, bëri thirrje që rekomandimet e raportit të Komisionit Evropian të merren seriozisht. Unë dua të filloj nga pika se çka është ky raport. Ky raport nuk është një përmbushje e kritereve për liberalizim, pasi që Kosova sipas raportit tashmë i ka përmbushur ato. Ky raport është i detajuar në të gjithë sektorët dhe arritjet që ka bërë Kosova. Nuk duhet të shpërqendrohemi nga çështjet politike në Kosovë. Këto reforma janë me rëndësi që ta bëjnë Kosovën një vend më të mirë për të jetuar. Këto 110 faqe janë një analizë jashtëzakonshme e detajuar nga ekspertët më të mirë, andaj duam që edhe ju të ecni përpara dhe që sa më shpejt keni një plan veprimi për këto rekomandime. Ky raport flet për çështjen e veteranëve, mos meritokracinë, numrin e madh të ministrave e zëvendës ministrave. Ndërsa ministri i Integrimit Evropian Dhurata Hoxha tha se po bëjmë përpjekje që procesi i integrimit evropian të jetë më gjithëpërfshirës. Theksoi se në raportin e ardhshëm të Komisionit Evropian për Kosovën nuk duhet të ketë rekomandime të përsëritura. Gjithëpërfshirja është e nevojshme, sepse ky raport i vendit nuk është një raport vetëm i qeverisë apo vetëm i kuvendit, por është një raport i vendit. Pra është një raport për gjithë shoqërinë në Republikën e Kosovës. Pra këtu duhet të mundohemi dhe të kemi një gjithëpërfshirje dhe sa më të madhe dhe të gjithë të japim kontributin tonë. Drejtoresha e grupit për studime juridike dhe politike Arbëresha Logja tha se raporti vë theksin të ndikimi politik në sistemin e drejtësisë, që si pasaj pa mundëson një qasje të barabart në drejtësi. Raporti e tekson kritikën thelpsore mbi madhësinë e qeverisë Republikës Kosovës sa i përket numrit ministrive, ministrave, zëvendës ministrave dhe emrimeve të larta publike, gjitha këto vëjnë në dukje faktin e një strukture klienteliste të partive në pushtet. Për drejtuesin e organizatës Qohu, Arton Demhasaj, derisa politika është e përfshirë brenda sistemit të drejtësisë, nuk mund të presim luftë të suksesshme të korrupsionit dhe krimit organizuar. Është çështja e depolitizimit të sektorit. Derisa politika nuk fillon me hek dorë nga sistemi i drejtësisë, atëherë nuk mund të presim të rritin pagat sa dojnë prokurorët dhe gjyqtarëve, të rritet numri prokurorëve dhe gjyqtarëve, po të rritet edhe stafi ndihmës. Zyrtarët e lartë publik në Kosovë janë kategoria më e pasur në Kosovë. Po kur ulesh dhe e shef pagat e tyre që ata i marrin, edhe nëse e kursin komplet pagën e tyre që ata e kanë, po e shpenzu fora asnjë cent. Prapë se prapë është e pamundshme me atë pagë që ata e kanë me arrit nivelin e pasurive që ata e deklarojnë. Këtë rryezë me temë të rikujtojmë të dukshme në raport i Komisionit Evropian për Kosovën, e organizoi grupi për studime juridike dhe politike.